Мені прийшли де діда, кьо чо сапо ка нісур, ось ньяв мірен си цактуар, сепсе несер дот ньіхемі ме рапортіне прогресит Комісіонет Европіан. Рапорт чо вен си результат и кркесос бер на Кшили Европиан пор të пар në muajnë qëshor нëse këta muaj konfirmojnë prirën e muajve të пар dërin djetor që u quajtën mbreslënës nga ana e Кшили Европиан, пор që mbetet për të konfirmuar kjo prirje. Thënë ndryshe, raporti i progresit që vjen nesër do të tregoj nëse në këndvështrimin e Komisionit Shqipëria i ka përmbushur të gjitha kushtet e kërkuara për të marrë statusin e vendit kandidat për Bashkimin Evropian. Ju e dini pikpamjen time, që është dhe pikpamja jonë se Shqipëria duhet ta merrte statusin qëndjetor. Besoj që mos dhënia e statusit qëndjetor nuk i bëri mirë asë vendit tonë dhe asë rajonit. E kemi thënë këtë atëherë, e përsëris edhe sot, si që kam përsëritur në sy të gjithë autoriteteve dhe homologëve që kam pasur mundësin të takoj. Gjithsesi, kjo është Europa e sotme dhe detyra jonë është që të bëjmë një për një detyrat tona të shtëpisë. Për ne, në rast se raporti progresit do të konfirmoj prirjen e muajve të parë dhe do të konfirmoj se qeveria i ka përmbushur të gjitha kërkesat e shtruara për Shqipërinë qysh përpara dhjetorit duke në vizuar se trendi është ai i stabilizimit të bilancit pozitiv, do të thotë që e kemi kryer detyrën. Dhe pastaj vendimmarrja në Këshillin Evropian i takon të gjithë vendet anëtare dhe siç nuk lidhej në dhjetor aq më pak lidhet këtë qershor me vetë Shqipërinë pas zgjedhjeve europiane që hapën një debat shumë të madh dhe e kanë vënë Europën dhe të ardhmen e saj si Bashkimin Evropian përballë dilemash të forta. Fatmirësisht sot e gjithë ditën forcat pro Bashkimit Evropian janë ende majoritare dhe pavarësisht problemeve serioze që janë hapur Europës me disa forca ekstremiste që tani më kanë marrë një mandat shumë të fortë se sa ç'kishin, le të shpresojmë se kurajvja dhe përballja drejt për drejt me këto forca dhe me gjithë tundimet që ato përfaqësojnë në emër të një bashkimi evropian si ai i paraparë nga etri themelus Bashkimit Evropian do të triumfoj. Nga ana tjetër, unë besoj se ne nuk kemi asnjë arsye që të dyshojmë në faktin se raport progresi do të flasë qartë për atë që ne jemi të vetëdijshëm se kemi bërë në gjithë këta muaj, edhe pse do të përqendrohet në vetëm disa prioritete,
ndërkohë që aksioni qeveritar ka qenë i shtrirë në të gjitha fushat dhe përzgjedhja jonë ka qenë që të jemi të vendosur për të bërë reforma të thella dhe hapa të munguar prej shumë vitesh në çdo njërë nga fushat. Sigurisht krimi i organizuar dhe korrupsioni janë një prioritet parësor qoftë në përpjekjen për të integruar Shqipërinë në Bashkimin Evropian, qoftë në qasjen e Komisionit Evropian gjatë gjithë kësaj periudhe, dhe më lejoni t'ju them se nuk dyshoj që rezultatet që për ne janë të prekshme janë po ashtu në sytë e të gjithëve dhe gëzojnë gjithë mbështetjen dhe do të sjellin të gjithë përgëzimet e nevojshme në vijim nga ana të gjithë miqve dhe partnerëve ndërkombëtar. Shifrat flasin vetë, nuk duhet të përmend këtu shifra me radhë, por ulja e kriminalitetit është një prirje që do të shkoj duke u thelluar në vijim, rënja e numrit të vrasjeve, po ashtu, rënja e numrit të grabitjeve me dhunë, po ashtu, rritja eksponenciale e sasijave të kapura të drogës dhe e të arrestuarve në kërkim kombëtar ose ndërkombëtar, po ashtu, gjë që pa dyshim përbën një bazë solide për të shtuar nga njëra anë intensitetin e ndërveprimeve të policisë e vendeve kufitare në radhë të parë, që ka filluar dhe po jep rezultate të dukshme, dhe nga ana tjetër për të vazhduar më tutje me paketën e reformës tërësore të policisë dhe të gjithë strukturave të sigurisë brenda apo nën ombrellën e Ministrisë Brendshme. Pa dyshim që kur flasim për korrupsionin, jemi të vetëdijshëm që është një luftë që na takon ta udhëheqim kundër korrupsionit, por nuk e bëjmë dot plotësisht ashtu si duhet vetëm, pa një sistem drejtësie në lartësinë e sfidës, dhe sot për fatkeq nuk e kemi një sistem drejtësie në lartësinë e sfidës, por kemi pas një dyshim të qartë se çfarë reforme duhet bëjmë në drejtësi për të qenë në lartësinë e sfidës. Dhe grupi punës që ka nisur prej kohësh punën për të përpunuar një bazë mbi cilën pastaj të hapen një diskutimi gjërë, besoj që së shpeti do të mund të vërë në dispozicion të gjithë aktorëve dhe faktorëve të brendshëm dhe ndërkombëtar materialin për të startuar një diskutim të madh dhe për të bërë një reformë të thellë në sistemin e drejtësisë. Në ndërkohë që nuk janë ligjet dhe nuk është legislacioni mbi cilin vepron që e ka penguar apo pengon prokurorinë që të bëjë shumë më tepër se ata që ka bërë deri më sot, lidhur me çështje të cilat për hir të vërtetës ja kemi vënë në dispozicion fare të shkoqura dhe të gatshme për t'i çuar në rrugën e drejtësisë. Çështje që lidhen me zyrtar shumë të lartë dhe të lartë, çështje që lidhen me korrupsion në një sër fushash me ndjeshmëri të madhe për publikun. Si të qoftë, në pritje që prokuroria më në fund të japë rezultate të hetimeve që disa herë ka përsëritur se po bën, të tjerë ish-ministrat do të përfshihen në rrugën e kërkesës për hetim nga ana e prokurorisë në javët në vijim, dhe të tjerë ish-zyrtarë të lartë po ashtu do të ndjekin në po atë rrugë. Ne nuk do të rreshtim me proceset e auditimeve dhe të hetimeve të brendshme,
Sigurisht, volumi është jashtëzakonshëm dhe problemet për të trajtuar janë të jashtëzakonshme, por ne nuk mund të shmangemi kësaj përgjithësie. Nga tjetër, besoj që nëse flasim për luftë kundër korrupsionit si një luftë për të modernizuar rrethparë sistemin dhe për të krijuar mekanizma që e ulin në mënyrë të ndjeshme deri në asgjësim korrupsionin si alternativë për njerëzit, kemi filluar të shohim rezultatet prekshme, duke filluar që nga më i fundit, ai i maturës shtetërore, që ishte një sukses i jashtëzakonshëm, për cilin dua edhe herë tjetër ta përgëzoj ministrin e arsimit, që ka bërë një punë mbreslëndëse, duke dëshmuar një leadership me vullnet shumë të fortë dhe me një dëshirë të vazhdueshme për dialog me të gjithë aktorët dhe faktorët e sistemit. Jemi bindur që rezultati me maturën shtetërore fletë qartë për mundësitë e jashtëzakonshme që ne kemi për të ndryshuar thelbësisht sistemet e funksionimit të shtetit në të gjithë sektorët dhe për të provuar ato që kemi thënë gjithmonë se nuk janë njerëzit që i korruptojnë sistemet, por janë sistemet që i korruptojnë njerëzit. Dhe sistemet e duhura bëjnë që pastaj njerëzit e një sistemi të sillen në një formë krejt tjetër, siç ndodhi me maturën shtetërore për të cilën kam marrë mesazhe pafund nga mësues, nga prindër, nga nxënës, nga gjithë territori i Shqipërisë, thuajse të habitur se si mund të kalonte një provim me cilin komuniteti fatkeqësisht u mësua që në vend provimit të merrte pjesë në një teatr absurd që dirigjohej nga Ministria e Arsimit, aq pastër dhe në mënyrë aq bindëse sa kaloi. Po ashtu, një tjetër reform që meriton vëmendje si një tjetër instrument që na nxit të vazhdojmë të besojmë tek procesi i reformimit tërësor të sistemeve, është reforma e bërë në shëndetësi lidhur me gjithë mënyrën se si është trajtuar deri dje dhe si po ritrajtohet çështja e ilaçeve. Kemi një proces nga ku po fiton publiku, po fitojnë qytetarët dhe po fiton sistemi i shërbimit publik në shëndetësi. Sigurisht që është një proces ende në vazhdim, sigurisht që jemi ende disa kohë larg plotësimit të kuadrit brenda cilit do të mbahen pastaj të ndërtuara marrëdhëniet mes shtetit dhe gjithë operatorëve të kësaj fushe për të garantuar ilaçe jo më të shtrenjta se sa vendet e origjinës dhe për të garantuar furnizim normal me ilaçe në çdo spital publik, por tani më provat se jemi në rrugën e durë i kemi të qarta dhe të prekshme, siç i kanë të qarta të prekshme dhe ata të cilët kanë nevojë për ilaçe dhe sot nëpër farmaci gjejnë më shumë se një alternativë dhe kanë mundësi të paguajnë shumë më pak se sa që paguanin deri dje padrejtisht. Ashtu si kundër reforma kundër abuzimeve skandaloze dhe një korrupsioni të kudo ndodhur në shërbimet sociale po jep rezultate shumë mbreslëndëse, për cilat dëshiroj t'ju them se kemi marrë edhe një besim më të madh nga institucionet financiare ndërkombëtare dhe një shtesë të mbështetjes financiare në këtë fushë, me opsionin për të vazhduar të financojmë me mbështetjet huaj reformat që lidhen me mirëqenien sociale, pasi është e qartë se po ngrem një sistem që ul në mënyrë drastike abuzimet me ndihmën ekonomike, abuzimet me gjithë aspektet e tjera të
mbështetjes sociale. Mjafton t'ju them se janë 12.000 njerëz të cilët nuk janë më të përfshirë në mbështetjen sociale për shkak se ishin përfshirë në mënyrë abuzive. Ashtu si kundër, mjafton të shtoj se kemi sot 30.263 të regjistruar të rinë punë, që paguajnë taksa, paguajnë dhe kontribute shoqërore, si që kemi 4.400 biznese të regjistruara më shumë se sa në janarin e këti viti. Përveç se shprejet një ekonomie që po rifilon të marë frym, unë do t'i ftoja që t'i shikojmë këto si rezultate të drejt për drejta të luftës kundër korrupsionit dhe informalitetit. Luft kundër korrupsionit dhe informalitetit që ka bërë që edhe muaj maj, muaj parashikuar bashkëqeshorin si më i vështiri për mbledhjen e të ardhurave, të realizohet plotësisht nga doganat dhe nga tatimet, ku praktikisht kemi sot një shifër tani më të pakrahasueshme me të njëjtën periudhë të një viti më parë dhe e përsëris në radhë parë sepse po luftohet në mënyrë bindëse korrupsioni. Ashtu si kundër, po luftohet në mënyrë bindëse korrupsioni me skemën e re të rimbursimit të VSH-s tek bizneset, ku askush nuk ka nevojë më të paguaj për të marrë të VSH-n rimbursuar, sepse gjithçka bëhet në mënyrë mekanike, kush ka hyrë i pari, del i pari dhe nuk ka më kapërcime në një listë që ekzekutohet automatikisht, thjesht dhe vetëm duke marrë dhe përputur datat e kontributeve. Edhe për këto arritje, nuk është e tepër të përgëzohen qoftë Ministri i Shëndetësisë, qoftë Ministri i Mbrojtjes Sociale, qoftë Ministri i Financave, ashtu siç do duhet përgëzohet edhe Ministri i Energjisë që po bën një punë të konsiderueshme në kushtet më të vështira që mund gjendet sot një dikaster me një grop të madhe të trashëguar dhe me një sër problemesh që duhen zgjidhur që sot. Por mjafton ndoshta t'ju them se për herë të parë në historinë e vet qysh prej nuk e di se sa vitesh, Alp Petroli ka filluar t'i jap shtetit shqiptar para. Është vetëm një nga shumë shembujt ende të shkëputur që mund të merren në sektorin e energjisë dhe të minierave, por që tregon se përsëri edhe këtu sistemet po fillojnë të vendosen në vendet e duhura. Ashtu si kundër, ka ndryshuar tërësisht skema e financimit të bujqësisë, duke kaluar nga një skemë e thërmimit të fondeve për financuar mbijetesën dhe për të siguruar mbijetesë elektorale në një skemë financimi për të financuar zinxhiret e vlerave në sektorin e bujqësisë, të blegtorisë, të agropropunimit e kështu me radhë. Dhe jemi shumë të bindur se kjo skemë jo vetëm që do të sjellë një ndryshim në mënyrën si e kemi kuptuar deri më sot zhvillimin e bujqësisë dhe të fshatit, por do të sjellë vlerë të shtuar pasi do të kemi mbështetje të mëtejshme financiare edhe nga institucione financiare, cilat janë shprehur shumë të interesuara për këtë ndryshim në sistemin e financimit të bujqësisë. I përmenda të gjitha këto, jo për t'ju marrë kohë, por thjesht për të nënvizuar se fronti i punës është shumë më i gjerë se sa tematika e ditës, e cila ka qenë fatkeqësisht e dominuar shumë më tepër se sa ç'duhet nga një agendë disi e ndryshme nga agenda e qeverisë dhe disi e ndryshme nga agenda e qeverisë, po krejt e ndryshme nga agenda e shqiptarëve për shkak të një qasje opozitare tërësisht kundërproduktive. Kundërproduktive për opozitën, po kjo është problemi opozitës, po kundërproduktive edhe për
punën e përbashkët që duhet bëjmë, qoftë në parlament, qoftë jashtë parlamentit, ku secili kuptohet ka rolin e vet dhe si dy alternativat mundshme kemi detyrën që t'i japim njerëzve mundësinë që të gjykojnë dhe të zgjedhin. Dhe duke e mbyllur këtë pjesë për të bërë vetëm një shtesë në një pjesë dytë shumë të shkurtër të fjalës time, dua të falenderoj Ermonelën dhe gjithë grupin e deputetëve që u përfshin në komisionin hetimor për trafikun e drogës, sepse besoj që për herë të parë një komision hetimor bën komisionin hetimor. Dhe për herë të parë një komision hetimor arrin të justifikojë parat e taksa paguzve për deputetët dhe përfshirë në komisionin hetimore me një produkt konkret bazuar mbi fakte, bazuar mbi një hetim profesional dhe bazuar mbi një objekt të komisionit hetimor që nuk ka për qëllim as të përbalt njëri dhe as të shpërndaj mjegull nga të katër anët, siç ka ndodhur me tjera komisione hetimore të kthyera në farsa propagandistike. Edhe këtu dëshiroj që të vazhdoj të jem shpresë plot se prokuroria do të bëj pjesën e saj të punës, pasi si një komision hetimor kushtetues dhe mirëfilli profesional, komisioni ka prodhuar një dokument që nuk e zauron problematikën duke marrë rolin e prokurorit, por që përmbush objektivin në rolin e një grupi deputetësh. Pjesa e dytë shkurtimisht lidhet me Europën, me zgjedhjet e fundit në Europë dhe me faktin se sot duhet jemi gjithmonë më të vetëdijshëm se Europa nuk është më ajo që ishte deri para disa kohësh dhe se cila do të jetë kjo i takon kohës së afërt që vjen. Vendime shumë të mëdha strategjike janë në tryezë për të marrë nga liderët evropian padyshim, por ne modestisht për vendin dhe rolin që kemi, do të vazhdojmë të avokojmë domosdoshmërinë që Shqipëria dhe Ballkani të bëjmë pjesë e projektit evropian dhe që pa as më të vogël ndryshim Shqipëria dhe Ballkani kanë nevojë për Europën, po edhe Europa ka nevojë për Shqipërinë dhe Ballkanin. Madje kjo nevojë po bëhet gjithmonë më shumë reciproke dhe e tillë do të shkojë duke u bërë me patjetër në muajt dhe në vitet në vijim. Sepse Shqipëria dhe Ballkani apo Ballkani dhe Shqipëria, po ashtu si pjesë e saj, po bëhen gjithmonë e më të rëndësishëm për konfigurimin e ardhshëm të Evropës së Bashkuar. Dhe kjo, lejoni t'ja u them, është një vetdije që s'është vetëm e imja, s'është vetëm e jona, po është një vetdije që dal nga dal, po zë vend edhe në këndvështrimin e atyre autoriteteve dhe atyre institucioneve europiane që duan një Europë më të bashkuar dhe sigurisht që nuk duan shkatrimin e Europës apo daljen e vendeve të tyre nga Europa. Gjithsesi, ajo që ne na takon dhe që duhet ta ndajmë me të gjithë shqiptarët është që ne të vazhdojmë të bëjmë detyrat tona për të bërë Shqipërinë europiane, për të bërë Shqipërinë e institucioneve, për të bërë Shqipërinë e sundimit ligjit, për të bërë Shqipërinë e mirëqenies me sa më shumë barazi mundësish për njerëzit, për të bërë Shqipërinë ku njerëzit mund të pasurohen përmes talenteve dhe punëve të tyre, dhe për të bërë Shqipërinë ku njerëzit nuk mbeten vetëm, kur nuk kanë mundësi të bëjnë më shumë për veten dhe për familjen e tyre. E përtej kësaj detyre, sigurisht, pastaj, jo gjithçka është në dorën dhe në vullnetin tonë, ne na takon që me zë të lartë të kërkojmë atë
që Shqipëria dhe Shqiptarët meritojnë, Shqiptarët në Shqipëri, Shqiptarët në Kosovë, Shqiptarët kudo në Ballkan, vendin e tyre në Bashkimin Evropian. Në këtë këndvështrim, besoj duhet parë edhe vendimi i qershorit. Ne, pasi të kryejmë, apo ta quajmë kryer detyrën tonë, bazuar të çfarë do thotë Komisioni Evropian, dhe pasi vendimi mos jetë më i bazuar tek objektiviteti një procesi cilin e përcakton Komisioni Evropian, të bëjmë çështë e mundur në ditët dhe javët e mbetura me vendet anëtare dhe sidomos me dy prej tyre ku zgjedhjet në Europë kanë dhënë tronditje të forta për të shpjeguar dhe për të mbështetur pozicionin tonë se e vetmja rrugë për Europën është rruga e kurajos dhe e shpresës, jo rruga e frikës dhe e mungesës shpresës. Zgjedhja tani më shumë e qartë është ajo që Romano Prodi e paralajmëronte përpara disa muajsh, që njerëzit që jetojnë në Europë janë të vendosur përballë një zgjedhje ose me Europën e shpresës ose me Europën e frikës. Fatkeqësisht në zgjedhjet e shkuara europiane, Europa e frikës mori një terren më të madh se shpritej dhe shumë të pamerituar, ndërkohë që i takon Europës shpresës të kundërpërgjigjet. Nëse do të kundërpërgjigjet ashtu siç i takon, me patjetër e ardhmja do të jetë ajo e parashikuar nga etri themelus. Nëse do të kundërpërgjigjet ashtu siç është kundërpërgjigjur këto vite të fundit, e ardhmja bëhet gjithmonë e më e paqartë për të gjithë, për ata që janë brenda dhe për ata që ende nuk janë bërë pjesë e Europës Bashkuar. Faleminderit.